Shtrëngtimi i perimeve në tregun e Durrësit ka kapur nivelet më të larta të stinës. Shumë prej perimeve bazë nuk gjenden më lirë se 300 lekë të reja për kilogram. Kjo për faktin se në këtë stinë perimet kanë hyrë thuajse totalisht në nënvarsinë e plotë të importit, pasi fermeri vendas ka shterur sasinë e prodhuar. Pak sa më e favorshme duket situata për frutat, çmimi të cilave është deri diku i pranueshëm, për vetë faktin se ende ndodhen në shitje prodhimet e fermerëve shqiptar. Përballë këtij realiteti, konsumatorët shprehen të pakënaqur. Kjo nisur edhe nga të ardhurat e pakta të familjeve shqiptare. Çmimet janë alt. Është më shtrenjtë kosto jetesë. Po më shtrenjtë normale se për sa marrën 100 ca mijë lekë pension, ma llogarit. Janë stratosfera, janë shumë shtrenjta. Cilat janë ato artikuj që janë papërballueshëm sipas jush? Specat, kastravecat, domatët, çka këtë tjetër. Lulështrullët, patlizonët, ushqimet e përditshme, kështu që sa ka shkuar kilogrami i tyre? 1 kilo speca kushton 3000 lekë. Kilo patlizonë 3000 lekë. Tu vëllë janë lirë, karrotat janë lirë. Edhe mollët, perimet janë lirë. Çka ka lirë mama? Edhe rrushja. Rrushja 5000 lekë kjo jam ajo. Janë shumë fenë çmimet. Kto janë, nuk kemi çfarë të bëjmë. Janë e çikë tharta. Çmimet apo frutat? Jo, frutat janë të ëmbla, por çmimet janë të tharta. Shtrenjtja, po me pagën që marrin këtu, gjërat janë shumë të shtrenjta. Sipas specialistëve, e njëjta situatë do të vijojë deri në muajin prill, pas të cilit do të ketë ulje çmimesh, efekt ky i prodhimeve vendase në stilin e pranverës.